nxënës të dashur, po takohemi përsëri për të filluar mësimin e ri në lëndën shkaftësi për jetë, përdorimi i mjeteve ricikluese. Ju ftoj që t'i hapni librat faqe 37. Po besoj që librat i keni për para jush dhe jemi gati që të fillojmë. Fillimisht, rikujtojmë. E kuptoni fjallën riciklim? Natyrisht se keni mësuar edhe nga klasa e parë dhe e dytë dhe e kuptoni çfarë do të thotë riciklim, po e shohim prapë bashkë. Riciklimi nuk kupton mbledhjen e mbeturinave dhe përpunimin e tyre, me që rast përfitohen prodhime të reja për destinim të njëjtë apo të ngjashëm. Fjala riciklim rrjedh nga fjala re plus cykle, që do të thotë cikli i përsëritur. Simboli për riciklim përbëhet nga tri shigjeta të cilat simbolizojnë fazat e riciklimit: mbledhja, përpunimi, prodhimi. E shohim edhe simbolin e riciklimit. Cilat lloje të mbeturinave mund të përdoren pas ripërpunimit ose riciklimit? E kemi mësuar disa herë dhe unë jam shumë e sigurt që ju e dini cilat materiale mund të ripërpunohen ose riciklohen. Këto janë llojet e mbeturinave të cilat i kemi paraqitur: letrën, qelqin, ushqimet organike dhe plastika. Pra, a mund të vendosim shenjen përkatëse? Po, letra, si mendoni? Riciklohet? Po, pra, vendosim shenjen në rregull që letra riciklohet. Qelqi, si mendoni? A ripërpunohet? Natyrisht që po. Po, ushqimet organike a mund të riciklohen? Si mendoni ju? Jo, pra, nuk riciklohen. Plastika, keni punuar me siguri shumë aktivitete dhe e dini që plastika riciklohet. Sot në zënës të dashur, do të bëjmë riciklim letre, ku e keni të paraqitur ju në faqen 37 fletë pune 4. Keni për të punuar një kapel konike nga letra. Pra, punojeni një kapel konike nga letra. Çfar ju duhet juve? Materiali dhe mjetet për pun janë: letër e trash, ose gjysmë kartuq, e keni mësuar si është, dhe duket kështu. Ju mund ta përdorni njërën prej cilës do ngjyrë nga gjysmë kartuçi, letër zbukuruese. I dini ju cilat janë letrat zbukuruese. Te materiali dhe mjetet për punë janë edhe lapsi, që ju nevojitet patjetër, vizorja, gërshërët dhe në gjithë si i letrës të cilin e keni të gjithë. Si të veprojmë tani, e shohim në vazhdim. Prejni një rrath të madhë nga gjysmër kartuqi, prejni një pjesë si në vizatim që po e shifni tani. Pra, prejni një rrath të madhë nga gjysmër kartuqi, prap prejni një pjesë si në vizatim, dhe ju do të fitoni kapelen duke i ngjitur skajet e pjesës më të madhe, dhe kjo duket kështu, si që po e shifni, e keni edhe në librin tuaj. Pastaj, pasi të arrini të ngjitni skajet e pjesës më të madhe dhe të duket kështu kapelja, dekorojeni si pas dëshirës. Ajo mund të jetë në dëshirën tuaj, unë kam zgjedhur këtë si dekorim, këtë letër dekoruese, ndërsa ju jeni të lirë të vendosni se çfarë letre zbukuruese do të përdorni për të dekoruar kapelen tuaj.
Besoj që keni me pas lehtësi gjatë punës dhe nuk hasni në vështërsi, pasi që i keni edhe në librin tuaj të gjitha udhëzimet se si duhet të veproni. Nxënës të dashur, ju falenderoj për vëmendjen. Miru pafshim në orën tjetër.